Deja sunt pe aheche. Două tactic. Haide. Ti jam të ndjek durt. Ma s'cëll kesha më bërë lek. Ma s'cëll një me qatë. Ma shumë se ka me të mitë këty, e ma shumë qoj. Hajde, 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 hajde. Sa i gara, po bërë. A? Po, një. O të mytë, i zërzova, po që e zërja. Nale, nale, du në bërë. Mytë, o vla. Hajde, duj! Hore, ka përsh! Ej. O, mërgjë, më lejë, më lejë. O, John, go të e mytë. Se o gnaç, lehe. O, tjerë ti përmaj ti. Jo, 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 du të me hekë. Jo, vallaj, du të me hekë. Pa, në zonë të kësë mundë. Pa, hekë unë të tira, lo, gjumë. Gjuj. Ska me zakaton për mundë. Hadi, jo, më më mërë që. Ka të kam frikë me i raportë në të nga. O, gjuj. Nuk ishme se që ka me të mytë e kur të vjene në rande. Ha, ma e durë të mirë. Po! Ja, ja, mirë, mirë. Mirë, mirë dushme, ma e durë të se zma. O, pa jash mërdë! Hajde paj, që zgjusë. Qatë pa. Më shërmu, më në shtu mja bërë. Më në shtu edhe kështu mja bërë. A, bërë, hajde. A, dhe qysh, që qështu ja. Shtu. Më sëmë trep. E la, më më si pengoj. O, më sëmë trep, a shtu. Ja. Më e mërë, pa jash shumë. O, që të tyje, më. Po, bërë. Bën të dyja. Jo, s'mërbë. Po jo për të dyja. Po që mroke, ma kuqë. Ma kuqë. Unë t'i është gjujt leta, ka të dhe pastaj. Po valoj, gjujt, pastaj shumë. I ka një të tashtë rime. A, ma zbën më talë. Ja, zbën. Kështë të bërë një. A, bëllot kravë. Jo! Më s'luj, ma. Ikë se më të. Dekë, nuk të rëzu. Hajde, se ti ki dur të rëmë. A, bë një. Se ki dur në fërë. Hajde, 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 se ato se ki në. Gjujse. Au, au. Ja, ja, mi ku që valoj. Hajde, au, au. Hajde, hajde. Ja, ja, se ti të gjufë. Jo, be që. Hajde, në ty. Pa njerë ju dy. Hajde, ju dy, po. Hajde, unë janë njësë sëpë. Ti i blikin si shput, më dore. Ki hek dur shpet, kjo i shpet. Ti më kime në gjujt. A unë me gjujt apo, anë? A ki mamë, pa gjuj për mua! Hajde, hajde. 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 Lojo, së dhe ki ka me më gjuj. Po li më njërë, do i tre! Jo, është baj njënë e dëner njënë e dëpun! A, ma në zoni për pak qëta. Për pak, valoj. A, ma dush mi majtë drejt! A, përri, qëtëm ka ka më shkja? Ja, qëtëm ka ka për pak. Po i tre, shtut baj, shtut. Po pja du, kështu. Ma zi! Duz! Hajde! A mua dhe ti dush mi majtë qëto? Hajde! E kape, e kape. Po, po, më kam. Su në kape. Mirë, të këm ka, mirë, mirë. Po, po, të këm ka, që shioj. Hajde, hajde. Po, qëtë këm ka? Mirë, se anë ashtë nuk shuhe tani. Aj, bëja një fëtyrë, desh. Pa shu ka për t'kap, mëre. Jo s'ku që t'durde. I na, për t'kap. No. Për pak, ju kështë ka kopi njështë. Për pak sëm për hejki. Ja, ma. Hajde. A me një. Au! Për kushë. Kushë, mo? Aaaa, ta një e kjetë omet dhe që kemi hek mërë bje. Hajde! E, një një, në bërë. Ja, mësë, hek qa shpejt, sa ti shpejt ku ke për me hek duha. Një nën të poshtë, një nën të naltë, më në shme quma. Si si ja ka pëtër të mërgjimin? Mi ka kuzë, valoj. Drej të burë, mësë hek! Po ta mam, qa shpejt se kap kurë, e? Jo, valoj, kur su me kapë? Duke që ka me marë në intervirit mu? Uuu, shkej po ta ik për pak, se. Hajt. Jo të tim vështë një dorë, se kushe. Po s'mojë në. Mos bënë u ti. Tu është drejt, mi majtë. Mi majtë. Edhe me nejtë. Po dhe mos harohë. E, më ma dorë në ullo, pa. Pak. Drejt, drejt, shtyrë dur pak. E, edhe më zbënë jo, jo, se zbënë. Këthej pak ma mrat. Jo ka kush të ore. Qish me qenë duhet. Hajde burë qenë. Hec me mo!
Aaa, kom për aaa! Ja, ta. E, ma këtë zishtë, ta. Kështë ta këtë qështë të nga ku? Nga të qështë? Ja, pak. Pak, pak. Edhe shtë ta unë edhe kujmë. Edhe shtë ta unë edhe kujmë. Jo, ha? Ja, shumë zbanë. Po, dy njaj, ne? Valoj, po, gjuj, gjuj, valoj, gjuj. Ha? Po, valoj. Co ta mërmejnë? Po, dy prijejt, daj bijet. Po, mëre mundet vë qashtë i zote? Bravo. O, Rahim, hajte për kur i dhe atë. O, Ska sot ka kopë. Ka kopë, sa të ljurë. Sa të zote. Uuuu! Me gjenë me mëra më kështë.